Të kujtohet si ishte ajo kohë atëherë caktimi një termini për të shkuar, për ta incizuar një këngë? Ska qenë lehtë si sot? Nuk ka mund çdo kusht posedon studion e tij për t'i bërë këngët në mënyrën e vet si çdo. Ska qenë lehtë. Ka pas shumë si producentë edhe se kanë ditë çka është funk. Kërë atë është më spori me spjegu qëfar lojë muzikë është ajo. Dhe gjithë mërë përgjitë e ka qire e njajtë, kësi muzikë e zdonë popullit të ndigjonë. Po mirë, neve atë së në ka interesu kur. Ne e kira bërë atë muzikë qëka, ne e kina të ashtën edhe... Ne e kina bërë veç për neve muzikë, që na kemi të knaqër me atë. Që njerëzit atë muzikë shumë e dojnë, e pëlqenë, se kina prita shumë. Mirë, shumë. Lejtë të cekin këtu se dalimi me studio të sot me përshamën dhe atëherë cenzurët dhe ato gjitha peripeti që i kemi pas, vetëm një rast për e tregoj, se ati s'ka pas letër një vëtim. Edhe na kemi hinë mrende, kemi bujnë qizimin krejt, edhe na i thimë vokalit du të marrën me kënu. Ku është vokali? Jashtë, e po mirë, pse është jashtë, s'ka letër një, e po s'monet me hi, e po s'ka i bujmë kongës? Pas mundet, ligje është ashtu. Dhe me thonë, na kemi bu matricën, pa vokal. Pas taj, falë me nduaj dinit, atër ishte si kryrë redaktor për gjesh, aj, erdë prej shpijes, intervenaj, menzi për me hypë njerin me shtinë studio me këndu, pëse s'ka pas letër njëftim. Njëra shumë interesant. Interesant, ja. Më tha, bëve, nxerin e të njëftim, nxerin. E kujtojmë bashkë, unë kam qenë mjaftë e vogël atëherë, po... Suksesi vjen gjithmonë edhe pas shumë vitesh. Koncerti i parë, më oficial, sepse mbrëmjet e shumë të agazmore të cilët janë organizuar, generatat ndryshme të cilët janë rritur me këngët e juaja, ka shumë. Koncerti i parë oficial u organizua si dhe me iniciativë të kujt? Koncerti i parë dhe mënë... Fillimisht ishte iniciativa e jonë që të mëjmë dikun, edhe më kushtet më të mira që na ofroi teatri, domthonë popullor shqiptar këtu në Shkup. Ju e kishit bërë vetë një album, kishit këngë për koncert? Po kishim këngë, këngët i kishim, domthonë tashti ishte veçaja faza që duhet të fillojmë me koncerte. Deshëm ta fillojmë në Shkup dhe pastaj vin Kaçaniku, Ferizaj, i cilat do t'i mbajmë javë pas jave. Mirpo aty patëm për kraje. Vlinta përmëni se indjeri baba i shvendit, e zëtëri e Kremameti, a ishte edhe punëke në teatr në atë kokë. Kështu që normal ato lidhjet, ato ndimat që në dhanë ata, në kanë shurbi shumë neve, e tash organizimin prap në vete kemi bo, se gjithar kemi qenë kokëfort, nuk kemi pas dëshirë dikush, asë në menagjon punën, asë në udheq, ose kemi pas dëshirë gjithar në vetë me i bo punë, edhe në atë aspekt edhe plakatat veti kemi shkryt, veti kemi bo, në më thonë, s'ka pas se kur ta shështy plakatën edhe i na për ashtu. Po, në drasë, dzeza, tërë me shkumë zbardë, ashtu i kemi bo na, po flasëm, para 30 viteve ka ndodhë kjo, edhe kemi qitë aty, vetë kemi shqit biletat, në më thonë, gjdo se ne kemi pasu, zërimi normal e kemi gjithë të personi, ka qenë probleme, edhe zërimi më gjithë në atë ko. Vete kemi bu muzikën. Një ekipi kompletuar. Po. Edhe publiku si u priti? Atashme. Ai koncert ka që? Kër në dullëm në bynë, kër e posh teatri s'ka pas ven. Med vërtej, s'ka pas ven. Strumushë ka qenë. Anash, balkonet, jashtë, ndëj. Për herë të parë për një grup që cili, ashtu dëmon, aqë shumë kishin pas efekt këngët në radio që janë lëshuar në për top lista, në për hite, tjavës e kështu. Kështu që me të vërtet. Mirë po ajo, për fillim në odok neve interesant, se poste ne emrim cifrën me 10.000, 15.000, deri me 20.000 publik. Kemi pas deri me 20.000 në Mitrovicë, në Prishtinë, publik kemi pas koncert. Në Kale, për shemull, kemi për herë të parë që është mungë shajë me 8.000, dhe më thonë, 4 poshtë edhe nga 2.000 nga anës. Deri të ku ka qenë Bina, plus jashtë që shtojnë organizatorët, dhe dikur 1.500 vetë kanë vetë jashtë. Mrekulli.